Protesta e supermarketëve të vegjël ka bërë që ministri i financave dhe ekonomisë, Arben Ametaj, të dalë paralelisht në një konferencë përshtyp për të sqaruar situatën. Ametaj ripërsëriti qëndrimin e tij, duke deklaruar se përfshija në skemën e deklarimit të TVSH-s për biznesin me xhiro mbi 2 milion lekë në vit nuk ka kosto për supermarketin dhe as rritje çmimesh për konsumatorin. Ju ftova ju të bëni një listë me çmime të shportës nëse doni apo për të shportës dhe të shikoni, të shkoni në çdo supermarket madh apo në çdo supermarket lagje, të formalizuar dhe të shikoni çmimet e 30 marsit dhe të 3, 4, 5 prillit. Të kuptoni që jo, çmimet nuk janë rritur. Ameta theksoj se nuk do të ketë gjoba për ato biznese që kanë për deklarim të gabuar të TVSH-s deri në fund të vitit 2018. Duke trajtuar si një ngjarje normale ekonomike, ministri u shpreh se vendosja e kësaj takse synon luftimin e informalitetit. Sërish, opozita e paditur gënjen. Nuk do të ketë gjoba për deklarim të gabuar deri në 31 dhjetor të 2018 për biznesin e vogël nga 2 deri në 5. I kam kërkuar Drejtorisë përgjithshme të tatimeve të vazhdojë të bëjë informim publik dhe der më der për sipërmarrjen e vogël është një ngjarje normale anti-informalitet. Kreu i financave i faturoi opozitës keq informimin e bizneseve. Sipas Ametajt, opozita po gënjen duke deklaruar të pavërteta. Janë 9900 sipërmarrje të vogla që futen në skemën e deklarimit, ndërsa 60000 biznese që realizojnë xhiro në 2 milion lekë në vit nuk e kanë detyrim të deklarojnë TVSH-n.